Besim thonë nuk do duhet futej në Ramazan vetëm me atë përgaditjen materiale. Me ble gjërat që na duhen për Ramazan, të rëndësishme janë ato. Me ble hurme, me ble aty janë të rëndësishme mirë, po do duhet të kushtojë një kujdes jashtëzakonisht i madh edhe përcaktimi disa synimeve edukative për fëmijët gjatë muajit të Ramazanit, sepse është një muaj, nuk është pak, një muaj aktivitet, ditën dhe natën, tër familja, tër shoqëria ndoshta i shërbejnë kësaj kauze. Andaj përcaktimi disa synimeve kishte më qenë jashtëzakonisht me rëndësi për familjen. Në fillim të Ramazanit, pra, cilat janë ato veti dhe ato shprehi që ne dëshirojmë gjatë këtij Ramazani me përcjell tek fëmijët tonë, 1, 2, 3, 4, shumë është më rëndësishme. Dhe pastaj ato godet. Për shembull, dëshirojmë që fëmiu ynë me kuptu pak a shumë rëndësinë e namazit. Atëherë të aftojmë atën e namaz së bashku, të falmi së bashku me fëmijët, të marim atë në xhami. Për shembull, dëshirojmë që fëmijët nëse i kanë disa shprehi negativ, atëherë të kemi si synime se gjatë këti muajt Ramazan, duke i përdorë hadithet e përgjithësëm që ka thonë kush është agjerusëm të mos fol fjalë të ndyta, të mos fol fjalë të liga, të mos bëj vepra të këqija. Kret këto duke ia treguar fëmijët, pastaj të mundojmë që t'ia menjanojmë disa veti të liga. Ta shfrytëzojmë të kemi parasysh cilat janë synimet tona në tryezën e iftarit, që nuk mund ta bëjmë ndoshta jashtë Ramazanit, këtë të bëjmë familjar që bëhet në Ramazan, qoftë në iftar, qoftë në sefer. Nuk mund ta bëjmë pastaj. Besimtari do të më qenë shumë i kujdesshëm që të ketë prioritete, po dhe të ketë edhe synime dhe qëllime dhe të mos në kalojnë të ditë të bekuara pa arrit ndonjë synim të madhë dhe ndryshim të madhë të këfemijet, në veçanti në aspektin edukativ. Si që jënë krimi shprehive të mira, të reja, që nuk i kanë largimi shprehive të këqia që mund t'i kenë fëmijet, pastaj e onën tjetër synimet në aspektin social, lidhja me të afërmit. Jemi duke jetu në një kohë kur lidhjet me të afërmit janë thuajse në shkëputje e sipër. Dhe më thonë është një zbjehje, jashtëzakonisht e madhe e lidhjeve familjare, dhe është pikërisht Ramazanit që i ripërtrin këto lidhje, dhe këtë në tërshëm ne e bëjmë, vizitohemi, shkojmë, thrasim, na vinë mësafer, na vinë meq, kështu që do të me pasë besimtari synime, jo vetëm me shku, dhe nuk është nështë a këtë qëllimi, për shku dikon vetëm me ngronë një kafrat bëkë që është të populli, jo, me vizitu dajën dhe me i tregu fëmiju se kjo është daja, kjo është lovin nënës, kjo është vlera dajës, kjo është vlera e agjës, vlera pastaj nëse ka dhe iftar me fëqinit, cila është vlera e fëqinjeve në islam. Ka thonë profetja selam, ka vazhdu Gjibrili të më këshilloj dhe të kushtaj kujdes fëqinjeve, sa që kam mëndu që një ditë këmë më thonë, fëqiju jëtë do të bëhet pjesë e trashegimis tonë. Pra këto vlera, ne duke i vepru praktikisht, po dhe t'ja mbjellën fëmijeve tonë që kanë shumë nevojë.